Nga emisionet e më pashme, nga profesorët e biznesit që kam pasur në studio, rezulton se edhe ata janë të pakënaqur me punonjësit. Si shpjegohet, si edhe këta të fundit le të themi me punëdhënësit e tyre, si shpjegohet kjo pakënaqësi reciproke? Shikoj, marrëdhëniet e punës, punëdhënësit dhe punëmarrësi gjithmonë kanë qenë të komplikuara në kuptimin se janë dy palë interesa që ballafaqohen me njëra tjetrën dhe natyrisht njëra dominoi më shumë se tjetra. Po në këtë rast shifrat janë vërtet pak të çuditshme, se po të shikoj nëse 68% e të punësorëve janë pakënaqur me pagat. 69% edhe 8% të tjerë me vendin me kushtet e punës, i bie që gati 80% e të punësorëve kanë pakënaqësi serioze strukturore në lidhje me vendin e punës. Unë e përmend edhe pak më përpara që në Shqipëri dominojnë sektorët dhe vendet e punës me paga të ulta. Dhe natyrisht tashmë që tregu është bërë i hapur, që qarkullimi është bërë i lirë, që mundësit për të parë se si funksionon edhe në vendet përreth ose akoma dhe më shumë në vendet e Bashkimit Evropian ose më gjerë, në një farë kuptimi janë një presion shumë i fortë për këdo, për ta krahasuar me kushtet e punës dhe me pagën që ai kanë në Shqipëri. Zoti Janko, kjo automatikisht a duhet të çonte në një përmirësim të kushteve të punës dhe një rritje të nivelit të pagave, sepse presioni që mund të largohen fuqia punëtorëve do të thotë që ketë një ranking nga punëdhënësit. Një pjesë e madhe e bizneseve, natyrisht që bëjmë pak ose as pak ndryshime për vite të tëra, bile edhe për një dekadë ose akoma më shumë, duke mos ndjekur tendencat që kanë. Sot, për bizneset që janë serioze, që nuk janë informale, që ndjekin ndryshime dhe dinamikën, natyrisht që paga që japin punonjësve është nga elementet më të rëndësishëm që ata t'i mbajnë ata punonjës, t'i kenë më të kualifikuar edhe t'i kenë më besnik dhe më devotshëm, sepse nëse ke një punonjës të pakënaqur në ato tregus e ke predispozitë që ai të largohet më njëherë. Cilësia e punës ti dhe përkushtimin punë dhe edhe shumë elemente të tjerë natyrisht nuk do t'i gjesh. Është ajo idioma e famshme që thuhet un punoj nëse ti më paguan aq sa dua un punoj aq sa do ti dhe anasjelltas nëse ti më paguan sa do un punoj sa dua un. Një minutë për mos të marr. Jo, natyrisht që ajo është po, shikoj në ekonomi. Edhe më thjesht. Në ekonomi ka disa ligje objektive dhe sa mund të jetë niveli pagës dhe deri ku mund të shkojë rritja e pagave. Nuk është thjesht dëshirë e biznesit apo gjë subjektive. Mendoj që vjen edhe nga presioni që kanë cilësitë dhe standardet e vendeve të punës që ofrohen, po edhe nga mospasja në kujdesin e duhur të gjithë kulturës organizative të biznesit, çështja e pagave, stimujve dhe karrierës punonjësve. Zotë Janko, a ka presion te biznesi që të përmirësojnë kushtet e punës, të rrisin pagat për punonjësit në kushtet kur vazhdojnë me ritme shumë të shpejta dhe intensive vala e migrimit? E qartë. Pavarësisht rezultateve të anketimit që ju përmendët, unë jam pranë bizneseve dhe e di që një pjesë e madhe e bizneseve në 2-3 vjetë dhe fundit po bëjnë ndryshime gojatë mëdhaja si për sa i përket përmirësimit të kushteve të punës, ashtu edhe për sa i përket rritjes së pagave, por ky konflikt i punëdhënës punëmarrës vjen edhe për shkak të produktivitetit të ulët që ka puna, që ka biznesi, që ka ekonomia shqiptare. Domthonë bizneset shqiptare shumica, domthonë ne vazhdojmë të jemi një ekonomi importuese, jemi një ekonomi e bazuar kryesisht tek bizneset e vogla dhe të mesme, ju e dini 99.8% gati e numrit biznese në Shqipëri janë bizneset vogla dhe të mesme dhe produktiviteti tyre është i ulët për shkak se ato janë të fokusuar shitjet e tyre, të ardhurat e tyre varen kryesisht nga tregu vendas, nuk kanë mundësi të dalin në tregjet rajonale dhe globale për të rritur rezultatet e tyre dhe me qëllim që të përmirësojnë, të kenë mundësi të rrisin edhe pagat e punonjësve dhe kjo vjen edhe për shkak të rritjes së përqendrimit të investimeve të kapitalit apo të biznesit në shoqërinë shqiptare. Domthonë korporatet e mëdha gjithmonë më shumë po marrin shumë më tepër terren nga bizneset e vogla dhe bizneset e mesme. Zoti Civici,